Të ndërruar, shiquës si që u thash, na u deshtëm fiks 2 orë, për të bërë diçka mirë duhet me pas durim. Edhe kjo, mendoj se është gati, edhe mund të nxjerrim, na është reshk mirë. A shifeni. Ndërkohë i rotullova disa herë, është bërë një mishi është pjekë, është reshkë, ku e kom qatë instrumentin tim të shofë. Që këtu e pas kam ndërkohë e kontrolojshë, e shifeni. Diçka me të vërte fantastike, po që ajo përsëri do të përsëri, që ajo me groshëm pak më të hovitën punën, se si do të vijet, do të shohëm më ndej. U me thonë, nisim të servojmë, do të marim një pjatë, që këtu e kom një gjithë salatës gjelëvër. Ta marim një copë. Mishi. Që kjesë sikur që këtë do të marë. Edhe ku patatët janë bon fenomenale. Që këto më i donosat të mundohëm i ti pastrojmë pak. Ishte kjo mënyra australiane e pregaditjes mishit kinxhit. Nuk ka diçka të veçantë, është krejtësisht si te ne, përveç ne nuk e praktikojmë domaten edhe groshën. Groshë edhe ashtu ngihemi për ditë. Unë knaqëm me groshën, po që këtu si disi do të shkojë. Do të shohim, provoni edhe ju. Ndoshta ju konvenon, ju pëlqen. Ja, pra të ndërruar shiques, ishte kjo receta jone ditës. Mish kinxhi në mënyrë australiane përbërë si të qarë kishim. O me thonë, fillimisht mish kinxhi i ka vërdisën pak, them kushtimisht në vaje dhe në tly, më ndej nonën tjetër i shtumë, patate, karota, një tre qepë, kishim pak groshë, edhe një tre domate, krejtë këto, më ndeje bona një lëngë mishi me një dy kocka bujon ose lëngë mishi tem kushtimisht në furë, 2 orë, natyrisht busuleku ishte përzgjedhja e australianëve. Ta shohën, i vjene e re mirë, se në them pa me e provu, ndoshtë në një emision të radhës do të va të regoj, po me gjithat unë përseri do të them bani atë recetën tonë, ne si që i pregaditim mishit, qdo respekt mishit, po kjo me busulekun, me groshën edhe me domatën, disi, po deshta thjesht të dini edhe një mënyrë se si mund pregaditet mishit i kinxhit. Pra më ngellën t'ju përshëndes,
Tje dëshyroj një pas dite dhe mbrëmje të këndshme, shihemi në emisionin e radhës. Mirë mbetëshit.